Nga periudha prill deri në qershor, Shqipëria thuajse ka përgjysmuar sasinë e energjisë që ka siguruar nga shtete të tjera, ndërsa është dyfishuar sasia e shitjes. Sipas instat, importi bruto në tremujorin e dytë shënoi një rënie me 46.5%, ndërsa eksporti arriti vlerën 786 gigawatt për orë nga 415 që ishte. Sa i përket prodhimit, hidrocentralet shtetërore mbajnë 52% të sasisë, ndërsa nga privatët përfshirë edhe koncensionet, sasia prodhuar zë 46% të totalit dhe vetëm 1.2% është realizuar për mes të djelit. Por në total krahasuar me periudhën e parë të vitit, kemi një sasi prej 88% më shumë të prodhuar. Sa i përket përdorimit, konsumi në familje është ulur me 1.2%, ndërsa subjektet private janë treguar edhe më kursimtar, duke harxhuar 7% më pak energji elektrike se më parë. Gjatë muajve të shkuar në fakt, nuk kanë munguar as akuza se Shqipëria shet energjinë më lirë nga se siguron në bursë, fenomen që është kundërshtuar edhe cilësuar i pavërtet prej mazhorancës.